Protestojnë banorët e lagjës së francezëve në Korçë. Shkak për këtë është bërë një vendim i bashkisë së Korçës për ndërtimin e një banese kolektive për të pastrehet. Sipas banorëve, ata rrezikojnë të mbesin pa shtëpi, pasi objekti për të pastrehet është parashikuar të ndërtohet në afërsitë e dy pallateve, të cilët rrezikojnë të shëmbën nga punimet për hapjen e themeleve të reja. Për më tepër, distanca prej 2 metër midis pallateve të tyre dhe ndërtesës nënkatëshe është jashtë çdo kriteri ligjor, urbanistik dhe teknik. Të alarmuara, 50 familje që jetojnë në pallatin e rrezikuar kanë protestuar duke penguar vazhdimisht punimet. Ata i kërkojnë bashkisë pezullimin e lejes së ndërtimit të këtij objekti që izolon banesat dhe i zhvlerëson ato. Jemi banorë të këtyre dy pallateve. 24 hyrje këtu. Do na ndërtohet pallati këtu. Ngjitur me këtë pallat në 9 kaç. Shikoni edhe vetë, pallati le do na kthehet tu. Ku është frymëmarrja? Kënd vështrimi këtyre pallateve? Ne duam që të zbatohet nga pallati në pallat. Distanca. Se ky pallat është ndërtuar pallat pe firme që moti. Do me thënë kur filluan me themele shumë të cekt. Ku do ta futi? Çfarë themele do bëhet me atë pallat 8 katësh? I bie që ky pallat të bire. Si qen ka kjo këtu 2 metro? Në çbën të botës u ndërtua kanë pallati me pallatin 2 metro? Dritarja me dritaren, sa i bie larkë? Nga ana tjetër, Bashkia Korçës është shprehur se punimet për ndërtimin e pallatit për të pastrehet po ndërtohen konform kriterëve ligjore dhe parametrave teknik. Dua të informoj jo vetëm banorët të cilët kanë shfaqur këto pretendime, por gjithë qytetarët e Korçës, që distanca e këtij pallati të ri që po ndërtohet krahasuar me pallatin tjetër ku janë edhe pretendimet, është më e madhe se sa norma të cilën e detyron ligji. Pas protestës së banorëve, përfaqësuesit të bashkisë kanë zhvilluar një takim me ata për t'i sqaruar në lidhje me detajet e projektit, zbatimi i cilit ka filluar tashmë.